Aronia është një frut i njohur për përfitimet e jashtëzakonshme shëndetësore. Kalon një proces të gjatë dhe të kujdesshëm për t'u rritur, korrur dhe përpunuar. Në Prizren, kompania Arti Fruit me traditë të gjatë kujdeset për këtë superfrut në çdo stinë të vitit. Edhe gjatë dimrit, kur natyra fle, punëtorët e Arti Fruit përgatiten për një cikël të ri të aronisë, duke kryer procesin e plehërimit. Ky është vetëm fillimi. Kur pranvera zgjon natyrën, fidanet e aronisë fillojnë të zhvillohen. Kjo fazë është thelbësore, pasi siguron që bima të rritet e fortë dhe e shëndetshme. Ekipi Arti Fruit, me teknika të avancuara bujqësore, kujdeset që bimët të marrin ushqimin e duhur dhe mbrohen nga sëmundjet dhe dëmtuesit, duke përgatitur aronian për verën. Në verë, fillon momenti i shumëpritur, aronia piqet. Nën rrezet e ngrohta të diellit, frutat zhvillojnë ngjyrën e tyre të thellë të zezë dhe përmbushen me antioksidantë të fuqishëm. Çdo frut monitorohet me kujdes nga ekipi Arti Fruit, i cili garanton cilësinë maksimale. Me metoda tradicionale të kombinuara me teknologji moderne, frutat përpunohen në mënyrë optimale. Arti Fruit me mbi 15 vjet përvojë pune, i përkushtohet çdo detaji, duke ruajtur të gjitha përfitimet e aronisë për shëndetin. Por, çfarë e bën aronian kaq të veçantë? Përmbajtja e saj e lartë me antioksidantë ul presionin e gjakut, përmirëson shëndetin e zemrës dhe ul rrezikun e sëmundjeve kronike si diabeti. Gjithashtu, është një burim i shkëlqyer fibrash që ndihmon në tretje dhe kontrollimin e peshës. Kjo nuk përfundon vetëm me frutin. Lëngu i aronisë, prodhimi i Arti Fruit, ruan të njëjtat vlera ushqyese. Një gotë lëng aronia sjell shëndet dhe freski në çdo ditë, duke ofruar forcën natyrale të antioksidantëve për trupin dhe imunitetin tuaj. Arti Fruit nuk është vetëm një kompani që prodhon produkte cilësore, por gjithashtu mbështet bujqësinë vendase dhe zhvillimin e qëndrueshëm. Përmes bashkëpunimit me fermerët lokalë, Arti Fruit promovon praktika që ruajnë mjedisin dhe nxisin zhvillimin e komunitetit. Së shpejti, kompania do të nisë prodhimin edhe të produkteve të reja nga aronia si çaji, pluhuri dhe kapsulat. Zgjidhni aronian nga Arti Fruit, një zgjedhje natyrale për shëndet dhe energji.